Një gjë kam për të thënë se mu qërruan syçkat për gjumë dolën duç vendit. Pavarësisht shakave, pavarësisht shakave, gjërave, pa Gjesti është një lloj nuance që i duhet bigut. Sido që të jetë muhabeti, nëse topi nuk punon fort, nëse Gjesti e ka në mend i dali që aty, se mbase ka rënë erë që mund t'ja kenë taksur. Allah Allah në Rozane. Nëse çma çën se ka kjo, po që topi duhet të tregoj profesionalizëm jashtëzakonisht shumë, ta mbaj atë çun aty brenda se i duhet. I duhet, është i vetmi personazh që është vetëm një, për shembull, në stilin e tij. Ashtu, si kalama, si shakatore, më theta, është i vetëm, i duhet. Tashi, po, duhet na tregoj topi se sa i zoti është të bind dikë.